friends, welcome back and happy Sunday. Today is Vlogmas Day 7 and December 7. Kështu që pa humbur ku po fillojmë edhe një vlog tjetër dhe kështu po fillojmë. Okay, today I want to show you my home, Christmas decor home, edhe të shohim se si do të është edhe si e kemi rregullu. Do të tregoj pakës, do të tregoj njerë së pari gjithë ditën e pastaj edhe në mbrëmje. Por, para se t'ju tregoj, po fillojmë me vendosën edhe adventin kalendar këtu. Okay, today i shtati dhe për ta hapën qëta, qështu edhe nga i gjashti në të shtatin. Yes, 7. Ne po fillojmë nga banjo këtu dhe këtë vit e kom vendos këtë Santa Claus këtu, bukur pore. Kurse këtu edhe si vjetë e kam vendos këtë mbulesën, por e kam vendos edhe këtë me qirion këtu dhe bukur po duket ky star, fantastike porin. Këtu e kemi edhe një tjetër Santa Claus, e cila është mirë, por i ka ra që kjo që të s'pomi me gjithë ku është. Këtu e kam vendosën këtë bredhin si çdo vjet edhe këtë vit, e kam vendosë, por ja kam ndru këtë bardhën dhe po duket shumë bukur, si dhe këtu një another Santa Claus, this is new, dhe bukur po duket mirë shumë kështu. Kjo është banjo. Tani jemi në dhomën time dhe këtu tek porta për këtë vit e kemi kështu, këtu me disa lule këtu dhe kështu bukur po duket. Këtu tek porta e kemi përsëri do lule dhe bukur mirë, si dhe e kam këtë advent kalendar, të cilën këtë vit është kështu, i shtati dhe këtu. Këtu nalti kom vendosën dy bell edhe kom vendosën këtë kështut, presepe edhe i jakusht. Jemi këtu tek dollapet e mia këtu dhe i kam kështut vendi i këtyne gnomë dhe kështu po duket. E kom vendos qëta, këtë bardhen dhe i jaku janë gnomë të cilën janë bredhat këtu. Kam vendos qështu edhe këtu është një gnomë, fantastike dhe po duket bukur një vendi gnomë. Këtu lartë e kemi edhe këta, shtë dhe kurse këtu e kemi këtë si shirit të cilën e kemi vendosur, shiko janë me këtu kështu dhe bukur, kurse këtu e kemi të shtrati këto si gjithmonë, me këtu tree edhe kështu, po si vjetë kemi edhe këto të bardhë këtu të cilën, kurse e kemi këtu me të kaltër. Okej, shkojmë këtu, përsëri e kemi edhe këtu kështu, edhe qita qështët, dhe se fantastike si këtu, si atje, shumë bukur. Ja ku e kemi tani këtu, për t'ju treguar, e kemi presepe këtu, dhe shiko se sa bukur, sa mirë, fantastike po duket kështu, me të bardha, dhe presepe është këtu. Këtu e kemi përsëri një tjetër, shiko se sa bukur, këtu e kemi Santa's Candy Shop, që sa bukur, edhe këtu gjithashtu e kemi Candy Shop, shiko se sa fantastike, sa mirë, po duket, shumë bukur kështu, edhe këtu e kemi kështu, yesterday e kemi pas San Nikola, edhe e kemi San Nikola këtu, fantastike, e kemi tani edhe këtu, të cilën e kemi vendos kështu, bukur për rinë, shiko edhe kjo këtu, fantastike, edhe kjo këtu me Santa, që po më pëlqen shumë të bukura, kam këtu dhe i kam edhe këtu dy copa, kështu që shiko sa bukur, edhe këtu është kjo, edhe gjithandej është me drita, dhe shiko se sa bukur kemi vendos kështu,
edhe topat përin, edhe qëtu, shiko se sa bukur, senta me këtu, shiko fantastike, bukur edhe këto qëtu qishtot. Dhe shiko këtu është edhe kjo Santa Village, të cilën është mas larti, edhe shiko se sa bukur po mirë përin, në dhe thonë kështu, dhe deri poshtë. Tani këtu e kemi Santa Bell, shiko se sa e bukur, sa e mira, të në kam vendosën këtu, kështu, si dhe këtu e kemi pakës më interesant, e kemi Candy Cauldron, e cilën e kom vendosë këtu Candy, shiko se sa të mira, dhe e kom vendosë me një vend të bukur për me qëndru, kurse këtu e kemi Advent Candle, dhe këtu e kemi Snow, të cilën e kemi vendosë nga pertja, shiko edhe këtu e kemi vendosë një shirit të bardhë, dhe këtu e kemi Snow, shiko se sa bukur po duken kështu. Këtu e kemi Santa Claus, Snowman, kështu fantastike bukur, e kemi edhe këtu këtë stocking me një star këtu. Pra kjo është këtu. I kemi edhe pandufket e mia të Santa këtu. Jemi tani në koridor dhe kjo është hyrja të dera, të cilën e kom vendosë këtu një tree e bukur, e mirë, si dhe këtu e kom vendosë një snowman. Dhe përin që të dyja bukur kështu shumë. Tani jemi këtu në koridor, duke hyrë brenda, e kam një snowman, edhe kjo është snowman area, të cilën kam bërë, shiko, sa bukur, sa fantastike është, edhe së pari do t'ju tregoj qështët, ka shirita me këtë të bardhën, këtu snowman, shiko, kështët, e kemi me si snow, bredhen, me topa orange, shiko se sa bukur, kurse këtu e kemi me candy, me ice cream, shiko se sa bukur, është kjo këtu e bukur tree, e kemi me gjitha këtu kështët, është e bardhë, dhe është kjo një dia e imja, se e kam bërë, shiko se sa bukur duken, fantastike, edhe këtu kemi snowman, këndej, edhe këtu kemi snowman, edhe atje kemi një drita kështu, si dhe it's the same edhe kjo këtu, të cilën shiko se sa bukur, për këtë vetja kom qitë dritat jashtë. Që se të shumë dritën, shiko drita kur është e ndanur, se sa bukur duket. Shiko sa fantastike. Këtu jemi tek dhoma e prindërve të mi, të cilën është vetëm ky dekori këtu së si vjetë, të cilën e kam vendosur kështët me këtë shiritin me dy vene dhe po duket bukur. Vazhdojmë tani në salon, kuzhinë dhe dhomën e ngrënjes. Shiko, kjo është që kam bërë une si vjet një misletë, të cilën e kam vendosur këtu tek porta dhe përin shumë bukur, pja ndreq edhe ky shiriti kështët dhe fantastike, një misletë e bërë nga unë. Kurse jemi në kuzhinë edhe unë e përdu qito qështu dhe e kam vendosën këtë tree këtu si vjetë edhe është në qysh përim fantastike bukur dhe po përshtatët me ambientin e kuzhinës. Kurse jemi këtu në tavolinën e bukës e cila për si vjetë e kam vendosën kështu të kuqe me këto edhe kjo si vjetë si viteve tjera si vjetë i kemi të bukura këto palomat shiko në dy pjesë i kam do dhe janë fantastike përin shumë bukur kështu dhe përin si të bukura dhe e kemi tree të cilën me drita dhe si vjetë e kemi me fiongo të kuqe dhe gjithandej me topa të kuqe
fantastika, e cila natën duket kështu të bukur, fantastike dhe shiko që është një tavolinë tamam festive dhe shumë e bukur. Kështu që ja ku është. Tani jemi në sallon edhe dua së pari t'ju tregoj mbulesën e cila është e bukur, fantastike, me këtu tupa, me këtu kështu shumë fantastike, e bukur dhe pastaj kemi këto e kam vendosur dhe e kam vendosur një kunor dhe qiriu këtu brenda, i cili është festiv, e ka një aromë të mirë, është e ndezur dhe bukur për en. Gjithashtu këtu e kemi edhe këtë batanien, të cilën e kompli shumë më herët me këto elfi edhe me Candy Star, pakës edhe si Wizarding, edhe kështu që bukur, qështu edhe qëtu e kemi fantastike me këtë të bardhën këtu dhe porin shumë bukur. Qëtu e kemi drita, nuk e di sa shihen ditën, por dua që qështu edhe kemi një dy, kështët, apshe, snow, edhe ja ku kemi drita këtu gjithë andi. Ja ku jeni këtu te televizori edhe për si vjetë, postën e luleve këtu që janë brenda, i kemi qështët, përsëri e kam vendosën këta dhe si vjetë, një snowman, si vjetë e kemi new, që si ne home, ose sa bukur këtu dhe janë dritat gjithandi. Tani do t'i shymim edhe për t'i tregu edhe në mbrëmje, kështu që shiko, kemi vendosur edhe këtu një tree, shumë bukur, fantastike po duket, dritat janë gjithandi dhe është edhe njët këtu, të cilën është një bredh kështu dhe një bredh tjetër kështu. Tani vim të kjo këtu, shko sari sa bukur, e kam vendosur qëto dhe përin shumë bukur mirë, edhe kam një dhurat këtu tek bredhi i madh, tani do t'ju tregojmë edhe bredhin e madh, dhe shikoj kam një dhurat të bukur të që kjo nuk piren që të përdzuhet, dhe kam një të bukur Wizarding kështu, këtë si po thirret, gnom, dhe shiko se sa e bukur, shumë dhurata, sa e bukur, po duket mishë, për mi mbroj që atu ana që atje mos mba. Okej, të shohim tani si po duket mbrëmje. Edhe pse është ditë, une po vazhdoj mi u tregu këtu dritat këtu, shtë, andi, edhe janë me ngjyra dhe po duken bukur shumë, si dhe tree, big tree, edhe është si vjetë me red, me të kuqe, shiko se sa e bukur, se ki ambienti fantastik tu, dhe kështu tani të tregoj në detale. Shiko, dhe këtë vetë, tree është me këtu rainbow, me këtë, këtu me të kuqe, 3 copa janë gjithandi, dhe shiko se si duket është kështët deri poshtë, dhe në këtë pjesën këtu shiko se si duket fantastike kështët, dhe është deri nalt. Kam vendosur yllin me këtu, kam vendosur një kështu, dhe ka 2 lloje, 3 lloje, 2 lloje të kuqe dhe janë të verdha dhe si dhe qëto, si me star pak, si me wizarding kështu. Ka lule, ka fjongo, ka lule të kuqe kështu zbukurime, ka kësi me sti topa shumë bukur duken, ma bukur po duket kështu. Shiko, fjongot është 2 kështu, një fjongo dhe një top. Edhe topa dikon tjetër kështu ka si berry, ka tradicional antik dekor, si që është kjo këtu, është kjo këtu, 14 years dekor, këtu edhe shiko se sa e bukur, fantastike e bukur, këto janë për mua shumë të rëndësishme, e kemi lule, kemi enjoy,
këtu, shiko, topa të kuqe dhe fantastike. Një angel që më pëlqen më së shumti është një angel, kështu. Shiko se sa të bukura janë këto dyja. Kështu. Edhe këtu kemi dhe kështu pra është. Pse? Kemi edhe këtu dhe qështët. Shiko sa bukur. Rregullume është edhe këndej, edhe andej, edhe kështët. Tree është fantastik këtë vit. Kështu. Dhe qështët. Shiko. Me dy ngjyra është e kuqe edhe e gold. Dhe qëto ja kam vendosën. Së bashku me këta këtë. Edhe kështët. Bredhja është fantastik. Dhe është në të 4 anët i rregulluar. Bukur, mirë. Kështët. I ka 3 lloj dritash. Po janë të verdha, të gjitha, të taman ngjyrë. Qëto i kam vendosur qështu dhe po duken bukur, shumë fantastik. Kam edhe një angel. Që ka edhe që ky angel është qëto. Shumë i bukur. Tani do e mbylli dritën. Ta shohim se si bëhet. Natën duket edhe ma. Por kur është kështu duket fantastik. Shumë bukur. Ambient shumë i mirë. Fantastik. Dhe kështu. Kjo pra është edhe tëra, sa i përket edhe ditës së sotit, i përket Vlogmas Day 7 është Christmas Home Tour 2025. Gjithë ju që pëlqeni videot mia bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha videot mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you tomorrow me Vlogmas Day 8.